Gjermania shprehet për hapjes së negociatave me kushte për Shqipërinë. Procesi ndahet në dy faza. Vlerësimi I parë në janar kërkohet hetim për blerjen e votave. Opozita vendos të bëhet pjesë e tryezës së reformës zgjedhore. Prezantohet paketa për zgjidhjen e krizës politike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralajmërojnë nisjen e hetimeve ndaj zyrtarëve të lartë të përfshirë në korrupsion, janë të trembur ndaj përpiqjen ta bllokojnë. 10 shtëpi dhe qindra banesa në pushtetin e ujit për shkak të rreshjeve dëmtohet edhe Fakulteti I Gjeologji Minierave. Moti përmirësohet nga nesër. Debat në Asamblenë e OKB-s, Trump kërkon sanksione të shtuara ndaj Iranit. Presidenti I Brazilit kundër ndërhyrjes përpyet në Amazon. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror I lajmeve në radio televizionin Ora. CDU-CSU kanë vendosur 9 kushte për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Për Shqipërinë, procesi I vlerësimit do të kalojë përmes 2 fazave, nga të cilat e para do të jetë në janar. Kushtet lidhen me drejtësinë, reformën zgjedhore dhe dënimin e personave të përfshirë në vjedhjen e votave, si dhe legjitimitetin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Nga ana e tij, kryeministri Edi Rama ka falenderuar kancelaren Angela Merkel për mbështetjen. Dy formacionet kryesore politike gjermane, CDU dhe CSU, kanë vendosur t'i thonë po në parim hapjes së bisedimeve të antarësimit për Shqipërinë, por vetëm pas plotësimit të 9 kushteve. CDU-CSU propozon që procesi I hapjes së negociatave të shtrihet në 2 faza, ndërsa do të verifikohet përmbushja e kushteve në term afat shkurtër dhe afat gjatë. Shqipëria do të vlerësohet përpara konferencës së parë të zgjerimit, e cila parashikohet të mbahet në janar. Vetëm pas kësaj do të ketë një diskutim nëse do të kalohet në fazën e dytë. Dy grupimet kryesore politike gjermane në rezolutën për Shqipërinë theksojnë se vendi ynë ndodhet në një krizë të brendshme të rënd politike, ndërsa drejtojnë dhe një paralajmërim të fortë. Bundestagu gjerman u bën thirrje me ngulm të gjitha forcave demokratike në Shqipëri që menjëherë të bëjnë çdo përpjekje për të kapërcyer sa më shpejt krizën përmes dialogut. CDU-CSU thekson gjithashtu se nevojitet një vendim urgjent I gjykatës kushtetuese për lishmërinë e zgjedhjeve të 30 qershorit, ndërsa kërkohet gjithashtu që reforma zgjedhore të vazhdojë aty ku ka mbetur në dhjetor të 2018-s. Dy grupimet politike gjermane analizojnë situatën politike e ligjore në vendin tonë, ndërsa u kërkojnë organeve të drejtësisë procedime të shpejta për ata që vërtetohen se janë përfshirë në blerje votash. Një kusht tjetër thelbësor për gjermanët është edhe ngritja dhe funksionimi I institucioneve të drejtësisë, si SPAK-u, gjykata kushtetuese apo gjykata e lartë. Prokuroria ka ndërmarrë një hetim kundër atyre që akuzohen për blerje votash. Megjithatë, deri tani nuk është lëshuar asnjë urdhër arresti. Duhet të fillojë menjëherë ndjekja penale dhe procedurat ligjore kundër atyre që faktohet se janë të përfshirë në blerje votash, thekson rezoluta. CDU-CSU ndalet edhe tek debati për ndryshimin e kufive në Ballkan, ndërsa thotë se deklaratat politike dhe përpjekjet për bashkimin e popullsisë shqiptare në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni nën Shqipërinë e Madhe mund të çojnë në konflikte të paparashikueshme në Ballkanin Perëndimor. Por le të shohim tani se si ka reaguar opozita dhe Partia Demokratike. Do të lidhemi drejt për drejt me gazetarin tonë Everest Deda. Everest, mirëmbrëma, çfarë të rejash sjell një vendim I tillë I CDU-CSU-s në kampin e opozitës? Mirëmbrëma Beti, duket se ky vendim I dy forcave politike kryesore gjermane të cilat qeverisin Gjermaninë ka hedhur sinjalet e para për përfshirjen pra të këtij shteti në zgjidhjen e krizës politike në vendin tonë. Por duket se kryetari I Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, reagoi menjëherë sapo lajmi u bë I ditur, pra sapo vendimi u mor në një mbledhje të këtyre dy forcave politike, duke theksuar se Gjermania mbetet alati kryesor I shqiptarëve I Partisë Demokratike, por sipas tij vendosja dhe shtimi I kushteve për sa I përket hapjes së negociatave është pikërisht për dështimin e kësaj qeverie, duke theksuar se janë konkretisht të gjitha ato shqetësime që ka ngritur opozita gjatë gjithë kësaj kohe, pra janë kushtet e vendosura nga Gjermania. Por për te kësaj duket se nga ky moment, pra nga miratimi I kësaj rezolute, duket se do të nis edhe një proces, po themi, tentative apo përpjekje gjermanëve për zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri. Në rezolut është qartë, duket e qartë, theksohet qartë fakti se me këtë krizë politike integrimi është tejet I vështirë.
të paktën nga sa unë kam komunikuar, është vendim që pritej nga Partia Demokratike, pra një rezolut që pritej nga Partia Demokratike, por edhe nga mazhoranca, pasi ka më shumë se 2 javë që dy forcat politike kryesore të paktën këtë them me siguri për Partinë Demokratike, që është në komunikim të vazhdueshëm me përfaqësues të CDU-s dhe CSU-s, çka do thotë se gjatë gjithë kësaj kohe është diskutuar dhe është marrë informacion nga forcat politike, pra të cilat dolën me një rezolut ditën e sotme, për sa i përket situatës politike në vendin tonë dhe gjitha shqetësimet ngritura nga Partia Demokratike apo një farë forme që kanë përfshirë në debat pra opozitën jashtë parlamentit dhe mazhorancën. Everest opozita ka vendosur të jetë pjesë e tryezës së reformës zgjedhore, a do të thotë kjo që tashmë jemi afruar skenarëve të zgjidhjes së krizës politike që prej muajsh ka mbërthyer Shqipërinë? Nuk mund të them që pjesëmarrja në tryezën e nesërme për sa i përket reformës zgjedhore pra ka afruar apo po nxit palët drejt zgjidhjes së një krize politike, por e them me bindje që edhe ky vendim ka qenë influencuar pikërisht pra nga partnerët ndërkombëtar, duke përmendur këtu pikërisht të 2 forca politike, CDU-n, CSU-n, por edhe partnerët të tjerë ndërkombëtar, të cilët i kanë kërkuar Partisë Demokratike apo një farë forme kanë nxitur Partinë Demokratike që të jetë pjesë e kësaj reforme, siç ne kemi raportuar, Partia Demokratike dhe aleatët e tjerë opozitarë do të marrin pjesë në këtë tryezë politike në nivel ekspertësh, ku do të mbajnë qëndrimet e tyre, do të japin pikërisht ato momente ku sipas tyre është në një farë forme është problem për sa i përket zgjedhjeve në Shqipëri, duke theksuar dhe duke dhënë alternativën jo vetëm për sa i përket ndryshimit kodit zgjedhor, por duke sjellë edhe një farë forme të gjitha pretendimet politike pse Shqipëria sipas tyre nuk ka zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe ka fenomenin e blerjes së votave. Të falenderoj Everest Dedaj për këtë lidhje të drejt për drejt, pra siç tham pak më parë, opozita ka vendosur ta pranojë ftesën e OSBE-s për diskutimin e paketës së reformës zgjedhore pas një takimi që aleatët zhvilluan në selinë e Partisë Demokratike. Në një prononcim për mediat, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi tha se opozita është duke punuar për paketën antikrizë, pjesës së cilës është edhe kodi zgjedhor. Opozita ka vendosur të bëhet pjesë e reformës zgjedhore. Partitë të cilat braktisën mandatet e deputetëve do të marrin pjesë në tryezën e thirrur të mërkurën nga misioni i OSBE-s. Vendimi u mor pas një mbledhjeje në Selim Blu me të gjitha partitë aleate të demokratëve. Por ndërkohë që ishte marrë ky vendim, në zyrën e Lulzim Bashës shkoi edhe vetë ambasadori i OSBE-s, Bernd Boshart, për të cilin kreu demokrat nuk i ka kursyer kritikat publike, duke theksuar se misioni ende nuk ka folur për raportin e auditit apo për dekretin e presidentit. Në përfundim të takimeve, në emër të partive opozitare, foli vetëm kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi. Do të mbaj qëndrimet e saj dhe sigurisht që tryeza ngarkoi zotin Basha dhe disa të tjerë për të njoftuar ambasadorin e OSBE-s për qëndrimin e opozitës dhe sigurisht për të vendosur, sepse ftesa nuk ka asnjë agjendë se çfarë do të ketë nesër në atë konferencë ose workshop, siç mund ta quajmë në gjuhën e administratës ndërkombëtare. Kryemadhi foli për procesin e integrimit, duke theksuar se opozita është e angazhuar në mënyrë që në tetor Shqipëria të marrë një përgjigje pozitive. Sa i përket krizës politike, ajo tha se shumë shpejt do të publikohet platforma për zgjidhjen e saj. Opozita po vazhdon punën me intensitet të plot me gjithë grupet e punës të propozuara nga gjithë partnerët e frontit opozitar që kanë të bëjnë me grupet e punës për përgatitjen e paketës antikrizë që shumë shpejt edhe ju do të njihni. Partitë opozitare do të paraqiten në tryezë me ekspertin e Partisë Demokratike Ivi Kaso, Muharrem Çakën në Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Arjan Madhin e Partisë Republikane. Nuk është vetëm reforma zgjedhore e cila është futur në rrugën e zgjidhjes, tashmë edhe ngritja e institucioneve të reja të drejtësisë është shumë pranë. Zëvendës ambasadori i Shteteve të Bashkuara Koski shprehet se pikërisht për këtë shkak zyrtarët e korruptuar janë të trembur. Reforma në drejtësi sipas ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka hasur në pengesa të shumta, pasi të korruptuarit e kanë ndjerë rrezikun e rezultateve të drejtësisë së re. Zëvendës ambasadori në detyrë i SBA-s në Tiranë, Dan Koski, u kërkon institucioneve të reja të drejtësisë që të mos dekurajohen, por ta çojnë deri në fund të procesit mendimin e SBA-s.
Jo të gjithë ndajnë qëllimet tona për të përmirësuar zbatimin e ligjit dhe qeverisjen e mirë në Shqipëri. Për zyrtarët e korruptuar, ndryshimi që ne po sjellim është një lajm i keq. Është si rrëra në ingranazhe e cila shumë shpejt do të bëjë që aktivitetet e tyre korruptive të ndalen. Ne e dim se ata do të luftojnë dhe do të përpiqen në çdo moment të bllokojnë përpjekjet tuaja për të çuar përpara këto qëllime të rëndësishme. Mos u stepni, mos u shkurajoni. Vazhdoni të qëndroni në këmbë dhe të luftoni për reformat që do të forcojnë shoqërinë shqiptare për ju dhe brezat e ardhshëm. Edhe zëvendës kryeministri Roman Braçi ka apeluar për vazhdimin e implementimit të reformës në drejtësi, por pa e deformuar kornizën e saj kushtetuese. Duhet përmbushim konkretisht e me shembull të qartë nga politika e pistë, biznesi klientelist, e krimi organizuar, pritshmëritë e shqiptarëve të zakonshëm, të dhënuar prej tyre e që kërkojnë drejtësi të barabartë për të pushtetshëm, kudo që ata ndodhen. Në konferencën përmbyllëse të projektit për planifikimin dhe qeverisje vendore, numri 2 i qeverisë tha se asnjë reformë tjetër nuk mund të ketë rezultat pa një drejtësi të pavarur. Zgjedhja e kryeprokurorit të përgjithshëm është një nga pikat ku ndahet mazhoranca dhe opozita. Çështja mund të zgjidhet brenda muajit tetor. Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Ibrahimi ka bërë me dije se përfundon faza e parë për zgjedhje së kandër kandidatëve që kanë aplikuar. Të mërkurën në 25 shtator, Këshilli i Lartë i Prokurorisë do të përfundojë fazën e parë të verifikimit për kandidatët për prokuror të përgjithshëm dhe brenda tetorit, lista sipas pikëzimit do të dërgohet kuvendit. Në gar janë vetë kryeprokuroria e përkohshme Arta Marku, si dhe Olsian Çela, Fatjona Memçaj dhe Lulzima Lushaj. Kjo është deklaruar nga kreu i KLP-s Gent Ibrahimi në Komisionin e Monitorimit të Reformës në Drejtësi, ku ishte thirrur për të raportuar për punën e këtij institucioni. Nesër Këshilli do të marrë vendimin për të lejuar vazhdimin e garës për 1, 2, 3 ose 4 kandidatës. Pas këtij momenti, fillon faza e dytë me njëherë, pra pas nesër, ditën e enjte, fillon faza e dytë edhe finale e procesit, që është ajo e vlerësimit të meritave profesionale të kandidatëve dhe renditja dhe pikëzimi i tyre. Në lidhje me kryimin e SPAK, Ibrahimi thanë se KLP është në pritje që vendimet edhe për 3 kandidatët që kanë kaluar fazën e parë të vetingut të marrin formë të prerë, pasi deri tani janë 5 kandidatë që janë gati për emërim, ndërsa 5 të tjerë nuk kanë kaluar ende në veting. Për këta 3 kandidatë presim një rezultat shumë shpejt. Ndoshta për një javë, shumë 2, ne presim që në lidhje me këta 3 kandidatë, të cilët e kanë kaluar fazën e parë të vetingut, të dimë nëse kjo është finale, apo do në duhet presim ende në një procedurë, shqyrtimin e procedurës së ankimit. Për trajtimin financiar të prokurorëve që do të emërohen në prokurorinë e posaçme, kreu i KLP-s tha se i kanë propozuar Këshillit të Ministrave që të trajtohen me 50% më shumë se paga bruto e një prokurori për shkak të vështirësive, ndërsa oficerët e policisë gjyqësore që të punojnë në BKH dhe SPAK të paguhen me 60% të pagës së prokurorit. Reshët e shiut nxorën lumi lana nga shtrati duke përmbytur disa banesa në zonën e Shkozës në Tiranë. Banorët janë mes ujit dhe baltës dhe thonë se janë strehuar gjatë natës tek fqinjët, por pas përmbytjeve në këtë zonë mungon edhe energjia elektrike. Sa herë ka reshje shiu, Shkoza është e para që përmbytet. Kjo është banesa e familjes Domi, mes ujit dhe baltës. Familjarët thonë se reshjet e dendura të shiut shkaktuan probleme të shumta. Pavarësisht baltës dhe ujit të cilat kanë pushtuar banesat, familjarët shprehen se nuk mund t'i braktisin ato. Kur në orën 4 çerek zgjohet burri del jashtë, edhe i bi derës shpejt thos u fut ujti mrena. U zgjuar me sa çova unë, filloi ujti me ardh. Çdo gjë është katru mrena, nuk pasi gjë. Paktën rrobat e trupit mos rrim lakuriq. Se lakuriq kemi dalë 4 çerek. Nuk di ku të gjejmë nim, më jama. Kuj do t'i kërkoj nim që ke punu i miroptu edukatore, 20 vjetë ka punu. Familjarët shprehen se nuk janë kundër ndërtimit të rrugës, por kërkojnë që ato të bëhen me standarde në mënyrë që situata e përmbytjeve të mos përsëritet. Nuk nga ju ben, pa man këtu është bërë 10 centim kishte, vetëm hurbe fekale kishte, as gjithë tjetër. Ga bune rrugës, jemi kur kundërshtim, po të paktën, vetëm shpërblej ato që me takon. Më je pa sa më takon dhe në unë tige si qiu, kom shiu këtu, kom shiu tjetës. Nuk pa jetojmë do. Balta, luci, s'kemi ka të hymë, ka të dalim.
shkretëtirë o morë. Familjarët e prekur nga përmbytje deklarojnë se përveç mediave, nuk ka shkuar asnjë përfaqësues nga institucionet përkatëse për të bërë verifikimin e situatës dhe vlerësimin e saj. Reshjet e shumta që kanë bërthyer vendin kanë sjellë dëme të mëdha edhe në Fakultetin e Gjeologji Minierave, dekani ka ngritur shqetësim, dëmtimin thuajse të gjithë katit të tretë dhe laboratorëve. Ndërkohë reshjet kanë detyruar edhe 3 shkolla në kryeqytet të ndërpresin mësimin. Reshjet e dendura të shiut dhe tërmeti së shtunës thuajse kanë shkatëruar të gjithë Fakultetin Gjeologji Miniera. Në katin e tretë të ndërtesës ka rënë gjithë suvaja duke e bërë të pamundur zhvillimin normal të mësimit. Uji ka mbuluar të gjithë dyshemen, ndërsa dritaret janë thyer tërësisht. Dekani i fakultetit, Vasil Jorgji, shprehet se dëme ka patur në auditore dhe laboratorët mësimor. Qysh nga dyta e mbrëmshme, çka ka hedhë jashtë, po bie brenda. Laboratorin ka të dytë i mikroskopëve, po thuaj se ka dalë jashtë përdorimit. Ky kat është i papërshtatshëm për filluar procesi mësimor në datën 14 tetor. Si pasojë e rreshjeve intensive, shkolla Sabaudin nga Brani ka mbyll dyert, pasi për shkak të nivelit të lanës, ujërat e zeza kanë pushtuar oborin e shkollës. Nuk mund të fusnim fëmijët e vegjël, të cilët nuk janë pak, po janë 1036 fëmijë të grup moshave 5 deri në 11 vjet. Ne nuk e kishim të qartë çfarë ujërash ishin, sepse ujërat kanë dalë nga lana. Kanë qenë me mbeturina. E njëjta situatë është edhe në shkollën nëntëvjeçare Yzberisht, ku ka patur dëme të mëdha në tekstet shkollore që priteshin të shpërndaheshin për nxënësit. Po të thush që është një dëm goxha i konsiderueshëm. Është mbi 6 milion lekë dëm. Kjo është e bërë. Çfarë të bësh si fatkeqësi? Ministria e Arsimit ka bërë të ditur se janë 3 institucione arsimore që kanë mbyllur dyert për shkak të dëmeve. Mbi 350 hektar tokë janë në ujë vetëm në Kurbin, ndërsa në të gjithë qarkun ende nuk ka një bilanc të plot. Banorët e zonave të prekura thonë se shkak për përmbytjet janë mospastrimi i kanaleve të larta kulluese, ndërsa nga ana tjetër akuzojnë se nuk kanë patur asnjë prej vendorëve pranë. Këto pamje tregojnë vërshimin e ujërave në fushkruje Kurbin pas rreshjeve intensive të shirave që përfshin vendin mbrëmjen e së hënës. Shumë familje kaluan një natë të vështirë dhe në mëngjes u përballën me pasojat. Lumenjt zez, gjole ishëm, kishin dalë nga shtrati duke mbuluar rrugët. Vërshimi i ujrave rrethoi 10 banesa dhe detyroi një familje në Kurbin që të braktisë shtëpinë. Në disa banesa depërtoi në katin e parë duke shkaktuar pasoja, siç tregojnë edhe këto pamje. Janë shkuar dëm, është hera e dytë. Shumë të tjera mbetën të rrethuara nga uji, që nisi tërheqjen në orët e pasdites. Banorët u ankuan për mungesën e mbështetjes nga autoritetet vendase. Kjo përmbytje, si do t'i shfrytojnë? 350 hektar tokë janë në pushtetin e ujit, vetëm në bashkinë e Kurbinit, ndërsa në të gjithë zonën, sipërfaqja është shumë e tepër. Sipas banorëve, shkak për situatën ishte edhe mospastrimi i kanaleve kulluese. Erdhi dimi iku vera pa kanalet. Se si do jetëm në zotje ditë. Sipas zyrtarëve, kjo situatë ka ardhur për arsye të nivelit të lartë të rreshjeve, ndërprerjes së energjisë elektrike si dhe dëmtimi i argjinaturës së kanalit të ujërave të larta në Kurbin. Po marrim masa për të hequr të paktën këto plerat që vjen lumi i Gjolës dhe për shliruar sa do pak rrjedhjen e ujit. Hidrovoret e Tales, Shlinzës dhe Drojës, sipas të dhënave janë vetëm pak metra nën kuotën kritike. Ndërkohë, përmbytja e stacioneve të pompimit në Fushkruj, Fushkuqe dhe Adriatik ka shkaktuar probleme me furnizimin me ujë të Durrësit dhe Shijakut. Shirat që zgjatën për rreth nëntor kanë sjellë përmbytje të mëdha, megjithatë duke nisur nga e mërkura, rreshjet e shiut do të ndërpriten, duke ia lënë vendin kthjellimeve. Shirat do të jenë të pakta, ndërsa temperaturat do të pësojnë një rritje graduale. Kruja ka qenë qyteti më i prekur nga rreshjet e rrëmbyera të shiut mbrëmjen e së hënës. Rreth 242 mm shi janë regjistruar në këtë qytet, duke shkaktuar përmbytje. Rreshjet më intensive, unë po përmend disa vendmatje të përzgjedhura, nisin në pjesën nga Lezhë deri në zonën e Elbasanit, ku kryeson kruja me 242 mm, rreshjen 24 orë. Pastaj vjen Shënkolli me 280 mm në orë, pra në këtë zonë duhet të përmend këto vendmatje që janë më kryesore. Kemi Tiranën me 134.5 mm. Shefi Departamentit të Klimës dhe Mjedisit në Igjeum Petrit Zorba
thot se është qetësuese orët e fundit kanë qenë edhe shkarkesat elektrike. Rrezet rreth 32 kilometra nga Tirana pranë deri në Durrës, qoftë në veri apo duke zbritur në lindje dhe në perëndim, shkohet deri në 1200 numri i rrofeve të observuara dhe të regjistruar në këtë pajisje. Por duke nisur nga e mërkura, kushtet meteorologjike do të njohin përmirësim. Gradualisht ne jemi në drejt një përmirësimi të situatës. Pra, rreshje sporadike të natyrës lokale me 5 apo 6 apo 10 mm nuk më përbëjnë ndoshta në shifër që të jetë problematike si për qytetarët ashtu dhe në çdo kundërshtim tjetër. Deri në fund të javës do të ketë rritje graduale të temperaturave, ndërsa rreshjet do të jenë të pakta. Një plagosje marmëzjarri ndodhi në Kavaj ku një 53 vjeçar u qëllua me kalashnikov nga njeri. Autori u ndalua nga banorët me armëzjarri në dorë, teksa tentoi të largohet dhe u më pas u vënë në pranga nga policia. Ngjarja ka shkaktuar panik pasi plumbat rrezikuan edhe kalimtar të rastit. Një 53 vjeçar mbeti i plagosur në Kavaj pasi u qëllua me breshëri automatiku pranë biznesit të tij. Recep u sulmua nga 31 vjeçari Fitim Baboci tashmë i arrestuar. Ngjarja ndodhi rreth orës 11 pas një konflikti të çastit mes të plagosurit dhe autorit të ngjarjes. 31 vjeçari sipas raportimeve qëlloi disa herë ndaj kundërshtarit, e më pas qëlloi në ajër duke rrezikuar jetën e qytetarëve e duke krijuar një situatë paniku mes kalimtarëve të shumt. Autori i krimit tentoi të largohej, por u pengua nga kalimtarët e çastit që ishin në vend ngjarje, të cilët i kanë marrë edhe armën nga duart. Ata e kanë mbajtur atë të bllokuar deri në mbërritjen e policisë që e vuri në pranga, ndërsa 53 vjeçari Recep u dërgua me urgjencë në spitalin e Durrësit. Ai mësohet se ka marrë vetëm një plumë në trup dhe është jashtë rrezikut për jetën. Autori dhe i plagosuri kishin njohje me njëri tjetrin pasi ishin nga njëjta zonë. Shkaqet e plagosjes janë ende në hetim, por dyshimet janë se ata kishin një konflikt të mëparshëm që përshkallëzoi në përdorimin e automatikut në mes të Kavajës. Në funksion të hetimit pritet të merret në pyetje edhe familjarët e autorit dhe të objektivit të plumbave. Cilësia e keqe e pijeve alkolike po shkakton probleme në shëndetin e shqiptarëve. Në një intervistë për Radio Televizionin Ora, kreu i shoqatës së mbrojtjes së konsumatorëve thotë se në 2018 ka patur 14 raste intoksikimi nga konsumimi i pijeve alkolike, ndërsa kujton se në 2012 është shënuar edhe një humbje jete. Abuzimi me cilësinë e pijeve alkolike po sjell probleme në shëndetin e shqiptarëve. Në një intervistë për Radio Televizionin Ora, kreu i shoqatës së mbrojtjes së konsumatorit Hasan Stafa ngresh shqetësimin se gjatë vitit 2018 ka patur 14 raste intoksikimi nga përdorimi i alkoolit jashtë standardit. Janë produktet informale, të cilat një pjesë nga ajo trashëgimia tradicionale që ka Shqipëria në prodhim të alkoolit dhe pjesë tjetër pas viteve 90 të cilët janë amator në këtë fushë, bën që kjo situatë jetë jashtë kontrollit. Format abuzive janë përdorimi i alkoolit ushqimor nëpërmjet stimulantëve të tjerë siç është sheqeri kryesisht, sikurse edhe përdorimi i shufrave, shufrat në fjalë përkulsuar dhe për të rritur gradacion të këtij produkti. Stafa shprehet se për rastet e abuzimit ka patur dhe penalitete. Pasi në vitin 2012, konsumimi i alkoolit ka shënuar edhe humbje jete në Dibër. Zonat dhe problemet më të rrezikuara është zona e Peshkopis dhe qyteti i Bulqizës, ku ankesat pra janë për këtë vit janë më të mëdha, ashtu sikurse kemi raste në Vlorë, në Fier, në Berat dhe në Elbasan, ku raste konkrete në fjalë të intoksikimit konsumatorëve nga konsumi pa kontrolluar këtij produkti ka ndodhur. Ndërsa propozimin e ish-ministrit Ilir Beqa për anulimin e gjobave të vëna ndaj subjekteve të konstatuara me shkelje, Stafa e sheh si emergjent. Sipas tij, autoritetet duhet të nisin në rivlerësimin e masave administrative për të shmangur uljen e qepeneve nga ana e biznesit. Asamblea OKB-s